Ei, menina, ei, ei, ei. Hättest du något som har sparkat mot salen till musika? Och där fick man det, det är det. Igen, igen. Дрова в одиночке кадаем. Me pare que se sana. Dicho la la la. Hey, chile me la cámara. Hey, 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 hey. Eu compuno, eu vejo já vetas com o eco, sem dizer, e acabo estudando. Quero que não venha. Pensa que há três. Como é que é? Venha, como é que eu faço a minha vida? Venha, Eleonor. Nalt, nalt. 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 Shumë nalt. Dredhe krat, una dredhe krat, qika jam, dredhe krat. Dredhe krat, dredhe krat. Su su kështë ka rrugë e dredhe. Dredhe belin, dredhe belin, qiki në unit. Shumë i shumë i dhe. Jo nëna, jo është, jo që kemë, jo. Një ka pikë që kemë. Në në zonë, në në muzikën? Në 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 muzikë, atë është e ljumë. Në në muzikën, lë? Në këtë shumë. Në në muzikën, kejtë shë? Që është bërë të kërraj? Që është bërë të kërraj? Tjetër, tjetër muzikë. Tjetërën se danë. A përdo tjetër? Tjetërën se danë. A që to më danë? Që to më danë? Osa me të për internet që bëjtje.